Grupi të kandidatëve është kanë traktuar mandatet e tyre më shumë se sa kaq. Domethënë, shikoni, unë nuk do hyj në marrëdhënie në analizën time kur nuk kam hyrë në faktin që Sali Berisha me këta ose këta me Sali Berishën, sepse kjo është një çështje personale. Njeriu është ose s'është mirënjohës. Fakti është që gjithë këta janë produkti Sali Berishës në vite. Pra, kanë milituar tek partia e Sali Berishës. U ka dhënë dorën Sali Berisha, i ka bërë ministra Sali Berisha, i ka bërë njerëz të rëndësishëm Sali Berisha dhe Partia Demokratike, dhe këta shifë se sillen në raport me mirënjohjen personale ndaj qoftë Berishës, qoftë dhe Partisë Demokratike. Domthonë është pse bëjnë këtë, mund të ketë shumë arsye. Me thënë drejtën kam prirje të besoj që këta kanë vënë një perde të hekurt në surrat dhe nuk u bën më përshtypje asgjë. Domthonë që të thjesht janë aty për klown, kukla që i menaxhon ai, ai që kput dhe romuze tash që është bërë dhe njëri i më thim gjarën me atë personajin e njëriut me top të sumë bachin e kupton që kput të kërkon kush i janë, kush i hodhe gjyllet këtë top channel e kupton, bëm kërkë shumë kopaqë është kput tash e kjo i madhe i këti vendi, sigurisht nuk e ka asgjë që ti përdorë këta si qataj, se qatalesh, ke këmë asurje qatali që e përdorëshin dikur mama tona për të futë atë elastikun e brekve, sa shu i ishin kushtet dhe ja këshu janë këta. Për këta i dojë, për ka që i dojë. Thjesht qatal për të kaluat të shkurin të ato benevreket politike që ka vune për bashki, që i ka gjysma për spak. Folëm edhe me Vingocin pak më parë, edhe naturisht ka një shqetësim që ne kemi hyrë tani plotësisht në fushatën elektorale, bëhet fjalë në fakt për dy modele, është modeli i Zotit Velia dhe modeli i Zotit Kulliçi, por duket sikur